Vetëm armë që ka opozita, jo thjesht Partia Demokratike e Lësia, po në përgjithësi, vetëm armë që ka është fjala, nuk ka asgjë tjetër. Kështu që do ishte e tepërt për mua që në vitin e 5 të opozitës t'i kërkonim llogari për situatën në cilën është vendi, sepse në Jo për fund vendin, jo, po i kërkohet të frymëzoj me atë çfarë përfaqëson vetë dhe me alternativën që është vetë. Këtë po Akor, këtë po thotë edhe afrimi dhe po në fund fundit ka vetëm 5 muaj siç u tha, ka vetëm 5 muaj që kanë përfunduar zgjedhjet dhe ne nuk mund të presim që opozita të jetë aq e fortë sa të nxjerrë 1 milion vetë në sheshit të provokojë zgjedhje parakoshme. Po, por mund të tregoj modelin se ku se si strukturohet vetë, mund të japi një shembull, mund të tregoj disa hapa, mund të bëj diçka në këtë drejtim. Ndërkohë që s'ka përfunduar akoma analizën e humbjes vet dhe struktura vet veta. Tash unë nuk e di, a e ka bërë Partia Demokratike analizën e brendshme? Jo, e ka nisur, të nisur. Di që në vitin 2013 PD-ja humbi zgjedhjet, Berisha dhe Ador Heqen. Vetë Lulzim Basha në zgjedhjet e fundit la mjaft listës kandidat për deputet, mjaft figura po themi të vjetra të Partisë Demokratike, ose figura historike. I la jashtë një pjesë tan që pse i la jashtë ata janë shtylla kurrizore e Partisë Demokratike, prandaj humbi. Ta garantoj unë që se anti-opozitarizmi është sport kontar në këtë vend, jo thjesht tani që është Partia Demokratike në pushtet. Qofse do fuste Zofian Topallin dhe Astrid Patozin në lista, do thonin ja, ky njerëz është i pareformuar, ka futur përsëri trashëgimia e Berishës, e bame bum, edhe Lulzim Basha nuk e drejton fare Partinë Demokratike, se e drejton Sali Berisha etj etj. Është e tepërt i kërkohet opozitës në përgjithësi atë që s'mund ta realizojë. Është e tepërt, nuk mund dhe në fund fundit, kjo është opozita, kjo është politika shqiptare, kjo është qeveria shqiptare, ne nuk mund transportojmë ose transplantojmë as opozitën, as qeverinë, as popullin. Okej, u fol për moral dhe unë jam dakord që shtylla, po themi, mbajtëse e politikës duhet të jetë morali, po në fund fundit 2013 në sjerdhje Dirama në pushtet. Doli në 2011, shikoj Dirama, doli në 2011 në opozitë, në protest, ku u vran 4 veta, kundër koalicionit PD-LSI, pastaj e mori gjysmën e këtij koalicioni dhe në 2013 në fitoi zgjedhjet. Pra politika është rezultat. Mua si qytetar nuk më intereson fare situata e brendshme e Partisë Demokratike, e PS-së, LSI-së dhe kështu me radhë. Mua më intereson që ai politikan që është aty, kushdo qoftë ai, të jetë rezultativ dhe të prodhojë një jetë cilësore për mua dhe për fëmijët tanë. Unë përmend 90-ta, unë mbaj më 90-ën, prindrit tanë thonin që mirë brezi ynë më lejo ta them shqipe hëngri, u doq, por pak në fëmijët tanë. Tani ka ardhur koha që ne të themi të njëjtën gjë. Që, okay, edhe brezi ynë u doq, sepse po ikin nga 100.000 vetë nga Shqipëria. Nuk po ikin nga opozita, nuk po ikin nga që sfrymëzon Lulzim Basha. Qofse ikin 100.000 vetë nga Shqipëria, ikin se kjo qeveri nuk po drejton ashtu siç duhet, se unë nuk po them që tani Lulzim Basha do qeveriste më mirë se sa Edi Rama, po në fund fundit opozita e mori faturën, pra humbi, doli në opozitë, Partia Demokratike ka 5 vjet që rri aty dhe është domethënë është e tepërt për mua që t'ja që situatën që jetojmë sot në Shqipëri ta t'ja ndajmë faj midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Po problemi është që tani se vazhdojnë në këtë rrugë do na ngelin edhe 10 vjet të tjera kjo qeveri, se kjo është problemi. Ku vendi drejtohet nga majoranca? Kjo majorancë i dha një mesazh politik publik. Erdhi kërkesa për arrestim nga prokuroria e përgjithshme dhe kjo majorancë në parlament e rrëzoi. Tani për këtë e ka fajin Lulzim Basha ose të rrim të bëjmë analiza që çfarë do kishte bërë Basha po të ishte aty, pa diskutim që Lulzim Basha si individ dhe të gjithë demokratët janë mëkatar. Dakor. Le të veprojë drejtësia, nëse ai duhet të jetë në burg, nëse ai ka abuzuar, kur ka qenë fjala vjen në qeveri, le të veprojë drejtësia, ç'm duhet mua? Unë nuk mund t'i kërkoj opozitës që ose ta bëj bashkëfajtore, po themi për situatën në cilën drejton vendi, siç e përmenda, e ka marr faturën, pra, kupton? Opozita ka kaq vite që thot drejtori i përgjithshëm i policisë, fjala vjen, ish drejtori, është i përzier në trafikun e drogës. Asnjë s'ia vinte veshin. E hoqën, as nuk e tha fare pse e hoqën. Nuk e tham pse e hoqën drejtorin e përgjithshëm. Tani ne si gazetar, po themi ose shoqëri civile, mund t'i themi atij zotrit pse morë vendim politik për të marrë po mos arrestuar një ish ministrin tënd, pse mori një vendim për të larguar drejtorin e përgjithshëm të policisë, që opozita ka 2-3 vjet që ta kërkon dhe as nuk thua pse e hoqe. Pse e hoqe filan ministër, fjala vjen Samir Tahirin, kërkoi opozita me vite të tëra ka kërkuar largimin. Edi Rama erdhi momenti e hoqi, po pse e hoqi, nuk u tha fare. Po sot e kësaj dite, po janë negociatat me Greqinë, po dalin këto çështje aktuale. Ne çdo lajm që vjen për këtë çështje, ne e marrim vesh nga mediat greke, e marrim vesh nga Kociasi, e marrim vesh nga Ciprasi, ka një muaj që vlojnë mediat greke dhe institucionet greke për marrveshjen me Greqinë. Për pikat ekstra, dhe ne s'dim që fare, ishte sot ministri në komision, dakor, nuk tha asgjë, e di që gërmohet për varrën gjithë Shqipërinë.
Po e ka thënë. Kundër mod, jo, jo, se ka thënë, ka thënë po vazhdojnë, po vazhdojnë negociatat. Jo, e ka thënë. Do të shkojnë po vazhdojnë negociatat. Jo, il vetë po kërmohet. Diti ku po kërmohet gjithë Shqipërinë përvarret Grekën, ne nuk e dim pra. Jo, nuk gjithë Shqipërinë jo. Në zonën e jugut ku po kërmohet janë vendet. Po shumë poshtë po kërmohet, po ne do ta e marrin vesh nga mediat greke ku po kërmohet. Kupton? Tani un nuk ka rëndësi me përmenda këtë çështje për të thënë që këtu nuk jetojmë tani në ne tashun sigurimi sigurimi vizitor në këtë planet, kemi ardhur nga një planet tjetër dhe thjesht ndjekim protestën e opozitës. Jo, nuk kanë si fare protestën vetvete, sepse tha kolegu që s'kishte entuziazëm. Kolegu në lidhje, jam dakord që s'kishte entuziazëm. Po, po në fund fundit ne s'duhet ta shohim si cirk, si ndeshje futbolli, më rëndësi ka që këtu në këtë vend një pjesë dhe nuk ka. Po pse duhet kemi alergji ne nëse ishte ta zëm protest politike? Ata janë militant, ë. Më lehtë të thashë ishte po ti japin emrin e dhurë. Jo, dakor. Po le ta thoni që është politike ata. Po mos thoni do vinë qytetarë. Asgjë të keq, asgjë. Ska asgjë. Jo, jo, s'ka fjalë për ata militant, janë militant Partisë Demokratike, s'ka asgjë të keq për çka. Domethënë, lini ta moderojmë. Dhe ta përfundoj se ta thash the off record. Ta zëm se po përpiqen të mendoj një moment si militant i Partisë Socialiste. Kjo protest çaj bëri Edi Ramës dhe kësaj majorancë asgjë. Maksimumi e ka mërzitur, duke bërë zapping 5 minuta e ka mërzitur. Çfarë do të ketë jeta vazhdon kaq. Po ky është problemi. Ne nuk mund të si bëri gjë. Ky është problemi i afër. Duhet ta mërziste. Jo, pastaj ne do të çonte mesazh, duhet ta shqetësonte. Jo, duhet, një sekondë, se këtu thas duhen protesta. Ku sa duhen protesta. Qytetarët u dhënë sa njerëz të. Okej, që ta sjellim pozicionin. Tim të madh. Idva se edhe ti je pjesë e shoqërisë civile. Tani ku janë këto protesta shoqërisë civile që dalin protestoj? Po po. Këto duhet vazhdoj të diskutojmë me Jonin. Për kulturën e pandeshkuar shmërisë që kanë në këtë vend. Ose për nuk janë, pra, nuk janë ekonomike etj etj. Kjo shoqëria civile këtu më vjen keq tash. Shumica shoqëri civile janë mercenar, ëh, që nuk ka asgjë të keq, se edhe gazetarët një pjesë e tyre janë mercenarë etj etj. Por këtu është tash nuk ka as shoqëri civile as të pavarur. Këtu nëse opozita flet gjumë, siç ne po kërkojmë të flet gjumë, atëre ky vend të rrimë atë. Të jetë më aktive. Okej, Jonila.